Si e komentoni ju shprehjen, më mirë vonë se sa kurrë? Unë, unë mund të them më mirë që kjo nuk shkon fare, sepse koha nuk na pret. Që do të thotë, sepse qofse jemi vonë, do të thotë që s'kemi bërë asgjë. Nuk vjen në shprehje tjetër. Vërtet ne e përdorim këtë, por nuk është justifikim kjo, nuk është justifikim për një arsye të shëndosh. S'është nevoja të kemi një disiplinë të hekurt. S'është e thënë. Po thjesht, mu nuk mund të më pëlqejë kjo sepse na ka shkuar gjithë jeta duke menduar kështu. Tani ka një kufi edhe kjo, pra nuk është kjo që i mbulon gjërat, që justifikon gjërat. Ju jeni i mendimit që çdo gjë duhet realizohet në kohë. Po të paktën jo shumë vonë, ha? Të bëhet diçka më përpara, atëherë ku duhet. Kështu, mendoj se kështu duhet. Për ne shqiptarët, për mua dhe për ata që më ndjekin mbrapa, ka ardhur një kohë ndryshe. Nuk është më ajo që punën sot me mos e lë për nesër. Jo, puna sot më duhet bërë sot. Hiç fare, duhet bërë sot. Po se bëre domun harroje se nuk e bën dot. Pa tjetër që nuk e bëndot, sepse kjo është, është nga provoje jonë, edhe nga imja, sepse unë tani jam në pension, prej kosh, që që e di që nuk që kam dalë të realizoj. Ato gjëre që kam lënë nuk u bënë më, ato mbaruan. Përndaj, po, ka ndryshim. Pare 90-ës dhe pas 90-ës. Ka ndryshim, unë e kam jetuar të kohë, a që në kohë të mërshme, që shumë njerës shumë mirë, që nuk e din, nuk e kanë kuptuar se që kaluan, a ishe një thagma, që i thonë një pjesë shqiptarve, ajo ko. Kështu që atëhere nuk mund të them se unë kisha planë dhe po nuk i bërë dhëtë, sepse nuk bëshin dhëtë ato. Në basë këti viti, në basë ju bërë ndryshimi, ndryshojnë dhe shumë gjëra tjera. Ndryshojnë. Kështu një ta gjë. Nice.